Vëmëro dë dhe LSDM kanë akuzuar njëra tjetërën për mos miratimin e konkluzioneve të Komisionit Parlamentar të themeluar për skandalin në onkologi. Nga vëmëro dë theksojnë se nervozizmi në LSDM nga puna dhe konkluzionet e Komisionit e Timor për skandalin e klinikës e onkologjis të regon se mafia kancerogjene është e lidhur në gusht me pushtetin. Fakti që LSD dhe BDI po sabotojnë Komisionin Hedimor të onkologjisë është dëshmi se po bëjnë gjithë qka që të mos dhjet e vërteta e këti akti të neveriqëm dhe të mbrojnë stafin e tyre të përfshirë në skandalin e mishit e igër. Skandalin mishit e igër hapë një dyshim të madhë për shkatrimin e ndërgjejshëm të sistemit dhe rendit të klinikës onkologjisë, për të pasuruar nga shpina e pacientëve më të sëmurë. Si pas vëmëros, kylloj bashkë shëndetsor, ishte i mundur vetë me djenin, miratimin, apo pjesë e drejt për drejt të zyrtarve më të lartë në institucionet dhe në kjeveri. Po ashtu edhe LSDM e ka akuzuar vëmëro të pëmënen, se kanë ikur nga Komisioni Hetimor Parlamentar për rastin onkologjisë, sepse janë kapur në gënjeshtër në tentativ për të gënyër qytetarët duke keqë përdorur Komisionin. Nga LSDM, dëmë, thonë sekretaria Komisionit, Rashella Mizrahi, lecoj konkluzionet e shkruara nga Palat rezultati bardh, pa koordinim, pa votim, pa konsiderat dhe e pëzulloj Komisionin dhe Vëmëro dhe Pëmëneja i ku gjithë ditën. Në këtë mënyrë, Mizrahi ka abuzuar drejt për drejt me pozitën e kryetarit o komisionit. Qëlimi dhe pëmënes nuk është e vërteta, as hetimi, as pacientët e onkologjisë, por vetëm qëlimet politike të theksojnë se për shak të keqë përdorimeve të tila, Mizrahi duhet të jebë dorheqje, një dit më par gjatë seancës e komisionit, ku duhej të miratojshin konkluzionet, pati për plasje të ashpra mes deputetve të opozitës dhe pushtetit. Kryetarja komisionit tha se përgjesi duhet të ketë ish ministri Venko Filipqe, si dhe dy ish drejtorët e onkologjis dhe dy ish drejtorët e fondit shëndesor.